Haris, počul tani? Čo? Ana! Od Ana! To je sred dverama. Ce vei șuca la tiere? Șans. Părime-i mațe. Ica un pic. Hic. Miru pafșe. Miru pafșe. O, Aris, tu căi ce-l măsa lor păr sobă, nu? Vetări și miră copăște. Ica un lină să-mi vătivă un miru pafșe. Miru pafșe. Nimgis. Nimgis. Nimgis, Lina. Nimgis. Pse ca-i cerut? Cam dite-ne vizită să ne vrim. U, dhe ne atie do-të shkojmë. Aksioni mistrit. Mo se mërzit mamin, digjon. Aty do të rini? Rinia do të qëndroj 2 javë, po ne familja do të kthehemi tani. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Si u bën ushtari nga puka? Fola mbrëmë në Tiranë, u operua. Është më mirë. Faleminderit. Lote qeshti flutur, si një qeli qelbër, uni i gullimve, po si veti jon me dal, zemra te të rinve. Buzët e di të lullëzon, qyte se kësa mini, porto kalli dhe limon, erë të rënda fini. Emre Kemal, qkohet bukur sot për të peshkuar, a? Lerate, kemi aksionin tani. Ose kur t'i dhe njerë kur të ktheshim, si thuati. E dik se ke kejt. He, shtot më shatër. Të shojim, është pejt në mburëm. Nga kështu? Për në fermë, të meremi veç për aksionin. Shkojmë bashkë, shkojmë. Sa? 80 arritëm si vjetë. O, shumë mirë. Po, më shumë se vitin e kaluar. Vera, na pas ka ardhëm do një shef për kontrol. U këthy e prapa i drejtori tokave të reja. Vinë shorinin e sektorit. Gjelmas. Ha, more bërë. Kula marë, që që marë. Merinin ti. Shtë bësh, mor djallë. Po të rish merinin i ri do jesh të rjetën. Apo jo më gjemal, e? Goqa, e? Kush? Ministri pra ministri. I shkriti drejtor. Mendjen të kjo brigade ka. Nuk i durojt sa të mësoj rendimentin. Moj, di gjok tuti, se po të zura, nga goja do t'i fuste gjitha gënjeshta që në tje. Qke që i bije kot në qafë furit po? Shoku Sandër zhëndrit nga dashuria ta mëmë si reflektor. Lipa shkruan edhe virësha në gazetë. Ti gënje në shdo fjarë, dhe a i nuk është drejtor. Po s'ka gjemi se bëhet. Ama të tem të drejten?
Edhe ti tash nizonin qiri nga brënda. Flakën e ke në sy dhe kërkon që tu afshe e shoqeve të zemrës. Ua, qëfar përmë të bajsa, u qëmë në zemrë? Ka shtëpinë Arizdana? Them drejt, nuk e njohë se dhe unë i ri jam. Shko pjetë e dyqani, ata duhet a njohi. Falemderit shumë. Shëndet. Vje tjeta. Mirë dita. Ku e ka shtëpinë Arizdana? Po këtu nuk e ka, shiko mos e ka ndaj matan. Nusja joni e ti, apo më bëjë sytë mua? Ha? Të njoha nga fotografia. Seferi jam, oj, vlaj juaj. Ah, Sefer, mi shërë dhe, po si e? Si ke që? Mirë jeni, urdroni. Hariz! Hariz? Urdroni, Sefer. Si e? Si shkon? Mirë? Po si ka lorë? Si. Hajde, futu, ja. Që? Po, Sefer. Qysh jeni? Nënja, fëmijet. Po, mirë, mirë, mirë. Ja, gëzuar, dhe mirë se në ardhë, Sefer. Ja, mirë se u gjeta. Gëzuar. E po me një djallë, Majnuse. Mirë në regullur. Si dukesh? Jo, Lina, nuk dori, erdha të marrë pak mishë se na erdhi djali xhaxhait Harisit. Po si voi. Urdra, të duhet gjithë tjetër? Jo, nuk më duhet gjithë tjetër, kam edhe gjellën. Natën e mirë, Lina. Natën e mirë. Na kesh marrë malli, o vllaçka? Edhe mua, Sefer. Biletonim të vini me thanën që në mars, kur morëm lejet. Po se mur babaj thanës edhe shkuam atje. Mua dhe kalamajt pa më qajnë veshët. Do vem të gjargjarizi, do vem të gjargjarizi. Gjargjarizi këtu, gjargjarizi këtu. Ja, së do mos klaveri. Kënduam edhe në gazetë për kësa mirin. Kër morëm atë letrën të në këtu e ca komë parë, klaveri u tërbua. Do iki si gjargji vullnetar në kësa mirin. Dalej thash, do iki me tha. Po pëse se morët dhe meremen me djalin? Jemi një shpi dhe nuk njemi akoma. Po këto, që janë? Mirin nga të detit. Mirin. Që nga të mira? Po si jo. Për pas kemi gjera gjirë, Majnuse. Urdroj ha se kemi sa të duash. Më duket me ishtruar. Kush? Seferi pra? Pse, si ka qënë më parë? Po, në fillim, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mund dojë të kalon të lehtë kur u bëm kooperativ. Po njerëzit rinë një loj. Ha sa arova, babajna e plek borç po ta blejmë atë qëllymin, si thuat? Poj, që bëm kështit? Si jo për një vidë do marim qëllim, lavatrice, sobë 900, se marrë vështë se kjo e larë. Po se mund të presim dhe krushqë, për ti me motor. Thank you.
Hajde një qunë se vetëm ne kemi mbetur. E po aksioni misri që ku shef, s'ke gjipen. Shef zez atoj, aksion vërtet po se cili të bëj punë e tijem. Nesër fillojnë avazet, su pluguam parcelat, hujitja, spërkatja. Ato norma do t'i shof vet njerë. A shpejt, shprisni, intergalatet, një norme gjusëm sot. Shoku shef kisha një fjallë për të. Hajë rishala. Më ka arë djali Gjergjajt. Po? Desha leje për sot. Na ke kapur ngushtë, Arizdana. Dali. Dhe gjotë që, po kërkoj njeri në sektor jam. Mirë. Do vete dhe nga ferma, në komandë për punë në zborit. A shpet, një nërme gjusim sot. Ti! A ju lukët! Badhja, po të pjotë njeri, thuaj e kam traktorin në oficinë. Jo, sa për normën mos... Nuk ta kam me rakun, pra. Dhe gjo! Mos e mba brënda kushurinin! Jo, jo, do t'a cjek. Gjenet fare ashtë. Në fillim nuk është aq lehtë, jo. Po për peshk, vini? Ven shumë, ven. Por e... Të të pyes, a marrin njerës këtu? Për kjo ke fjallë? Për vetër. E di që myri në zemër këtë vend. Pastaj këtu të kam edhe ty. E mendova sot, kur dole nga shtëpia. Vendos e di kështë në fshatë. Në base dhe vendos. Po, fuqi punëtore këtu kërkohet. Duan certifikatën? Shpërngulljen nga fshati. Dy. Ose libres pune po t'i është qytetar. Po nga doktori. Të bësh vizitin mjekësore si gjithë. Po mirë, po ata që kanë raport, ku i ven? Gjendet vëndi. Shoko Spiro. Dhe me ke dhe pazanati, me 7 me lek ditën, e? Të një dita. Të bësh normës e ferë. E bëhme. Tjeta. Të i deta. Kush ishte kë? Përgjëjsi. Përgjëjsi? Po pse nuk e këtheve të pinte një birë? Pëstar se bizetone? Tu a fja të erzi. Gaju, qëpret? E ke përgjëjgjës, të një jemi. Dale, si e gjojnë? Spiro. He? Spiro ka vërë. He, burra. Tjeda... Si t'kam, omik? Në falni, po, se ku t'kam parëm t'i? Ore, di që dhe mua ashtu m'duket. Mos ka qenë gjau shtanë në 52-shin? Po, qyshur. Në korç? Po. Edhe në korç. Fashur? A i do t'jetë. A ma që në t'jetër të njoha, dinke, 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 a i është ashtë. Të më falisho, shokin, dashur, parëm dhe. E di se, na ka lënë mëndja fare. E po, ilbet edhe. Por ama... Edhe unë dyshova. Ore, ne fshatarët, po e pam një njeri, nuk e arrojmë shokun kurne. Po, po. Ashtu është. Nesër të vaditi më grumet verore. Dëgjë mua, e keqja duhet shkullu komplet. Ata që e bërën të gabim nuk duhet të pranoj. Era vërtet kalon për brigje. Po të ftotin lugin angelet. Luginat i mbjellin e portokallat të rogë. Fida na kemi. Trektar limona. Ke parë një ditë i shkurtë dëmët për një ditë? Ore, t'ja themi hapër partisë. T'i heqim komplet. Ore, me ndaj këtë punë, më fillon zemra. Nuk kam frikë t'ja them partisë. I kam bërë relacion drejtorisë, edhe për njoftim komitetit. Kam hallë në prodhimi, shpenzimeve. Më mirë nga një hektarë në vitë. U bëj 4 t'i vitë që t'i kalojmë planin. Nuk kërë ndojumë për këtë. Ke zakon t'i e lift tërpyllin me një litarë. Hyrë! Hajde, Rizë, që kemi? Hyrë da të pjusë për një gjë. Jepi zjarë, Rizë, edhe 5 minuta kohë kemi fillim letë. Ska ndoj një gjë të madhe, pa. Një kushëriri jemi nga fshati kërkon të vime punë. Të di këtu? Po. Qfarë zanat i ka? Zanat s'ka.
Ka qenë sa kohë furnitori kooperativës? Po është i zoti. Po mirë, Aris, përse ikët nga fshati? Ja, me qenë se jam edhe unë këtu. Ka fëmi i kjo kushë rrit, Aris? Po, është veti pestë. Po ka të aftër punë, edhe gruan edhe djalin. Po, që që më ka falur dhe Spiro për te. Gjaris, ne punëtor duham. Por, për strehim dhe të presit ca. Ka akoma vullnetar në konvikt. Për punën, dakord? Letvi, në njërës duham. Vetëm për punën e strehimit si që lanë. Mos kemi fjallë pas të jaris, apo jo? He? A i hëpër hëpër të dojnë të përnojnë konvikt pas. Ditë e mirë. Ditë e mirë. Ditë e mirë. Vajtë jora, shkojnë. Mirdita. Mirdita. Si jeni shoqja doktoresh? Faleminderit, mirë. Pas ke ardhur prapë? E po ja. Erdhëm. Oh, ti ke një ndërtim të vogël. Po doni mund të hyni tek ne. Tana do të vi pak më vonë. Faleminderit. Nuk bes disi mirë. Po presim edhe pak. Mirë si të doni. Sefer, u lodhe? Puna dhe pet, po. Kjo po. Edhe norma në regull, po edhe cilësia, ma... Merqes për sot meriton flamurin. Po edhe një nuse punëtore. Jo. Duhet jetë dhe caj bukur, se ndryshe se marrë. E ngrysë të rjetën beqarë e ngrysë. Nuk bëhe këto punë me beqarë, mërkjesë. Tu e në krapune. A, kërë papë. E, Sandër, ja. Sa ko ke këtu? 2 vjetë. Ta një bëj stajin e partisë. Aha. Po, s'ti e dhe nga kur velesh? Vullnetar. Pune e rëndë. E rëndër sa tape toke. Pastaj pune mekanizohet. Rite nga grumet, u lindë. Dëndi egrë ka që? Piku i s'ka patur. Shkret dirë. Këndi gjarëprive. Plejt kote para thonë se këtu bëhej kontraband. Fshishin ajtutët. Të dhëm që? Koka. Djeli. Jale këtë të shkreta. Më therin fare. Rri pu shopa. Të ndimojun për normë. Sa vazhdojnë të katere? A ishe këto brigje, janë 200 hektarë. Kur të bëhen këto tarasa, atëherë mbaron hapja tokave në kësamit. Qedo, nuk kam shëndet. Qyri? Mora rogën e parë. Ja edhe këto. Meri nuse, se elbete nuk jemi fshatë, kushton ushtimi. Lera të më gojta. Na, meri nuse. A ta mjaftë me një mësafirë tani. Na. E po haratash, na bjerë gota t'i mbushim. Si t'ja bëj? Hapja tokave nuk është për mu. Do t'ja raportin. Që jemi raport duhet e kështë e thënë që në fillim. Pa mund të këshim bërnaze. Tani nuk lëvizin dhe. Nuk është ashtu sever. Po t'i jebi raportin Sandrin. Sandrite. Sandrin është në ursez. Në fillim mu duke që atjallë. Po tani me zimë flet në goj. Po shuti? Da gjari zjate se filloj filmi. Erda, vemi në televizor. Vemi arpo qysh, abim sytë. Por e gjitonin njëri u e ka si vla. Babi po vi. Mirë gjani, babi. Tana. Udro. Do vishë filmi?
Jo, jo, shkoni ju, se unë do bëj drekën për nesër. Le që e kam para të film. Hajde një, urdroni. Djeli qa që. Si jeni mirë, si duken. Urdroni brënda. Haris, që jenë ato para që desh në Egjipte? Po, ndër që jenë. Se mos ja marrësh? Fjallës të jo. Haris, të keqen, nuk më vjen rënd të mbajmë. Deri sa ti e ke vla, unë e kam ca më tepër. Po se si është ai njeri? Se si është? Gjithë të fsheta është. Së të sheku në sy dhe prap të shen. Dhe për Sandrin tha gjithë ato. Më të shumë të ne kohës bredh. Mujtë të them të drejten. Edhe mua më shtu më duke si ku nuk kanë ndryshuar fare kjo njeri. Pandeja se do shkunde në konflikt. Ato s'ke si asua, duhet ta kuptoj vetë. Po ama, ja kam frikën. Do t'i dalë emri për ndonjë gjë. Ama se nuk shkelën dras të kalbura jo. Këtu më bësë i shtrojët dhe punës. Hajde, flëm tani se u bëgon, hajde. Do t'ja theme dhe u një dy fjallë. Leje shëku, Sandri? Amor, Sefer, qke? Po ja, ju edhe dje nuk nga të gjuat, shëku, Sandri. Po nemi me raport. Djeli, po nemi së mur. Kush ne, mar, kush? Ja, un. Raport, ke? Edhe raport. Me këtë duhet paraqitesh sektor. Ne si brigad nuk kemi punë të lehtë. Atë e them edhe unë. Ti iki që tani. E? Thuaj tetës Miropafshin. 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 Ditën e mirë, të shkuara. Aman, doktoresh. Prapti më krisant. Djalim dridhet në gjumë. Tër natën e kemi përgjuar. Hajde ta vizitojmë. Prisni pak. Të keqen, ma. Veshin tetës? Hape. Hape gojën. A... Bëja? Hape gojën? A... Mu të atërove të kiqën. Nuk ka asgjë, moj Krisanti. Do t'ja apësh një filxhan lulli e kamomili në darkë dhe mbaroj punë. Po pse më tërme djali? Se shë e fëndra. Se shë mija i parë. Kur të bëni të dytin edhe vetë do t'jetësojeni. Shpirtin. Krisanti jenë vete? Jo, në fshamë, mos mi këthejmë, ka dërguar nëna nga Korça. Faleminderit. Kama? Është edhe një burë. Hajde, urdroni. Urdroni? E di da. Si jeni? Faleminderit, po nuk jemi dhe aqë mirë të këtëresh. Djeli, mosha... Nuk e dija. E po ja, nuk deshëm të bezdisim në shtëpi, po... Halli... Nuk ma njojnë këtë raportin këtu. Po miro thash, po shkojtë të doktoresha. Ati e sqarohet puna me themel. Nuk e ka datën në regull. Si kështu? Data ka një korrigjim. Prandaj duhet i kaloni komisionit, për të bërë një rikontroll. Po më parë bëjmë vizitën, pastaj shohim. Dymbëdhjet me shtatë. E keni tensionin si djalë. E gjvishni pa këmishën. Nuk e di, doktoresh, po mua ma jep këtu mbas kokës? Të shohim. Njerë tjetër, njerë tjetër.
Se kemi qenë edhe në punë, po ne nuk kemi ardhur për vizitë. Ju po pristi? Ua, që më trëmbët, se kisha mëndje fare. Nga kështu? Kishim bledje në biro së rinis. Autobuzi vonohet. A marim nga i limonat? Marim. Dhe isha ku Sander. O, oh, po ju qënë keni mjaft i rëndësishëm. Kamariri i shoku im, e bën për shaka. Qënë ka vërtet shumë bukur. Vera. Urdroni shoku Sander. Të lutem, Vera, mos më thuaj më shoku Sander. Po si t'ju thrasë? Thjesht, Sandri. Urdroni. Urdroni, shoku Sandri. Po ja, dhe ai? Po ai bësha ka, kurse unë e kam seriozisht, Vera. Iki më mirë. Vera, po ti e kupton ku sheti për mua? Sandri, ju lutem, më mirë e lëm këtë muhabet. Ne nuk jemi mirë akoma. Po të paktën limonatën. Gëzuar. Gëzuar. Po unë nuk kuptova asgjë. Si kur u vonuam ca. Mirë, dalim këte. Mirë. Shoku Sander. A, më falë. Paketën. Ore, po, pas ke qenë drejtori fermës ti? Kemi qenë cako. Na kështë dërguar një 2 kile mjalt, e? E, më shoku Spiro. Që dësh? Kemi mjalt sa të duash në fshatë. Edhe bulmet kemi. Kush po pyet për to? Merë. Përshëndetje, shoku Spiro. A, më fashës të pash. Si vini, si shkoni? Mirë, mirë. A. Atë vajzën e kemi dhe si punë besë, nga anë e gruas. Besën e kini si sorkale, po, a i nuk më duke djali shtruar. Ka qenë dhe nga të ruar, i fejuar. Ore, ca si kuj ka pëtoj shumë garde, po një hu do të mbetet ama. Me punë si vete? Kam rënë ngushta, shoku Spiro. Mund si dhelë për në bigë. Ashtu? Nuk e di si u be punë ati vendi si dava makazinjeri aty të këty në oficinë. Po ti nuk u the atyre të drejtorisë? E... Ata vetëm në të dëgjofshin ty se unë s'kam kra tjetër. Kanë halë edhe ata. Kanë filluar shkullin limonat. Po pse, pa aprovime bëjnë. Ku ta dish? Zuar, kthej se do marim dhe nga një. Tani do të paguaj unë. Ba, nuk bëhet e pun, tëftava unë të avolin. E po, mirë pra ha. Dy konjak. Dy konjak. Mërë po, me doktoreshën si vini. I gjithë shumë krye lartë për Spira. Edhe për te, nuk flasin fjallë të mira. Ashtu? Nuk dim pse e sollën nga Tirana. Njeriu i fshehur duhet demaskuar. Mm.
dieni se këtu po shkullen limonet fshetas. Për më te, dini vetë. Kaq kishim për borxh, ne si qytetarë që na dhimë se djersa e popullit. Soli prap limon atje, se ku i merë nuk e di. Do shte i blerë në dyqan? E ku ka ndalë në dyqan? Leqës janë bërë akoma. Haris, të keqen, mos kendo janë kim nga unë. Ti ja ke bërë gjitha. Të falem derit. Po dolem fjallë për Seferin Turpin a zëdhene? Êshtë fjallë do dari? Po ja, linë si kishë quar mjaltë, pa jo si apranoj se sësh nga ato. Nuk tia ku të futesh atje kur ma tha. Tjetër? Po shtë them tjetër? A i tërkohën duket si kur përgjon njerëzit. I ndrit fytyra kur të gjon dhe një fjallë të keqe. Hasa Arova, e kishin pra nga sektori midhjeve. E kish përzën roja. Halli është mëjtana, se nuk ja them do të shkojnë konvikt. Këto që thua ti ja kam thënë dhe unë ja dyjer. Po i spranon këshillën nga unë. Po pse? Sepse i dukem kalama prandaj. Kam frikë prej ti, Haris. Ne jemi me dirësën e balit kursa a i. Pale, dje kish marrë një mekanike, ja kishin shtruar me raki. Po pse mos shkojnë konvikt? Aj, po nuk ja them dot. Se po ti them këtë prishe me fshatin dhe me fisin. Hajde, Arizdane, hajde! E harrove në nënë që të karri, ura? Po si, jem! Të keqe në djallë, të keqe në djallë, mira të keqe, mira të keqe. Po ti, në në pire kështu? Në rre, në rre! Sefer, o Sefer, në ngrihu atë keqe në ngrihu, nuk e digjon se që bëhe. Në të gjoj ti, mëjnën, se unë të minat jam. Do t'largohem, do t'gje një vend më të mirë. E pse atë keqen? Se nuk e hadot, se jam i sëmurë prandaj. Mirë atë keqen nëna ti e di vetë, po kë nuk e ndjenje vetë e mirë o djallë. Pse e dhe këtu? Pse nuk qëndrove më fshatë? Edhe këtyre po nuk të binjavale. Këtu është gjenje ti vetë, majnen. Edhe kockat këtulet në kalben. Puna regulohet. Prandaj kemi miqtë. Dile shiko njërë, kushtë në erdi? Kë kërkon, more bir? Petrit Golemin, mëjna. Po... Burin e doktoreshës? Po. Ka një dy ditë që ka ikur me shërbim. Polina, e shoqja. Në pun do tjetë, zotrote kush je? Një mik jam. Më falni për shqetësim. Skajgje, skajgje. Hajde. Toka është e mirë, inxhinjer. Po plëm e gurë. Nena ka caktuar këshilli popullor të bëjnë vërejtje rrët projektit. Projektin e diskutuam gjatë në institut. Piketimi shetitorës bus dedit duket qartë. Hoteli i madh dhe pasarela për në ishull. Cilat janë vërejtjet tuaja? Ne mendojmë që në projekt të caktuar dhe vëndi vorezat. Po? Ky i qytet pa vorezat. Po, po, ashtu është. Se kur dikë baba i taqës, asë njëri nuk dinte ku t'i baje vendi. Dhe kështu detyruan ta shpijem në fshatë. Ne kemë vendosë të rojmë për jetë o që e malë. Vjetër gjë, inxinjerë. Ujrat e zeza. Detin do të mbajnë pastër. Po edhe pleu do nga duhet. Pastarjeti elektrik. Bën defekt kur bjeshi. Lakështi e detit. Kjo nuk është në kompetenca tonë. Me gjitha të... Ne kërkojmë që dy palatet e para të ngrirë me 5 kate. Të subatojnë. Po? Ju kërkoni që çdo gjë këtu të bëhet e përsosur. E pse të mos jetë e përsosur, inxhinier? Ky breg e filloi jetën në vitin 1973. Erdhën vullnetar nga gjithë vendi dhe ja, u ngrit qytetza. U hapën gjithë to plantacione me këtë gjelbërim për hershëm.
Na kjo kod është o kujnë verë na porositi që kësa milin të bëjmë një kopë që lëzuar Shqipërisë. Për këto e gjinjer, ne kërkojmë të ngrijet një përmendore për këti moment. E janë i tashini kësa milin, kur t'i festojmë 10 vjetorin. Pa tjetër. Pash prapa ta të dyrë. Kë? Besolkën me Sandrin. Ha. Dolla. Si shkoni me nusën? Der, karo. Qka? Si me nusët e sot? Bizetova me Sandrin për ty. Hmm. E di si më tha? Merë, merë. Merë vërë ndo një hije. Djeli, koka. E do edhe e një pisqale do, e di unë. Ore se ferë. I bëni, bënë sa nga të resa di. Hajde, hajde. Dë jo, hikë dorë nga këto se do bjesh në grasë në një ditë. Pri. Si unë grëse në nëke? Mirat ke që si unë grëse ti. Mirë, mirë, mirë. Shma ke gatuar për darkë? Sonde kam bërë qorbë si nga fshati. Nusë apo në apru edhe rrush, kemi plot. Ishte njëri këte? Ja të të shtrojnë në apu këndu. Lera me se shtrojnë ajo? Jo, se nusë e ka vajtu të doktoresha se ka ardhur aji gjenjeri nga Tirana. E qoj do të mbaj për darkë sonde. Po dale, kur e rejnë që njëri? Kur vija u nga pazari. Vetëm ishin? Da një shumë? E u zdo për gjoj dynjano djale, mase e ka dhe kushëri. E di e se qo që do të mësonim. Do të dilë dhe kësaj biografia. Po pletë ka qenë në kushe ka biografia. Po jo ajo që thua timin. Kjo kur ka qenë rejnë ka tredo, pra nëjdo ta kënë si e të tukë. Shhh, se ishte turët. Ma më duket gogja grua, edhe tana e ka në vënd të motër smarë. Ajo motër në të lëndisi, moj. Raportin nuk ma pranoj, dhe unë pahat dynjan me kazën në djelë. E dhe mjaltin a e ktheu. Ma qka? Po këtë kartën, ku i përja shkro në djelë? Një shogu në Durrës. Mira të keqenë në na dje di, po... Ma më zërë me kartëra si në fshatë, hëtë keqenë. Tjepëm dhe fjallë me Arisin. As njerë s'kishim folur ashtu. E shohi dhe unë që ka ndryshuar. Po mirë më i qëtot? As unë se kuptoj. Po t'i flasësh Arisin ngurosur, për gjithje tërës. Si kështu? Po pse? Gjithë një për punë të Seferit. Edhe ti duhet të kesh më shumë durim. Aman, më i linë, durojtë Seferi. Tërkohë ri me zëmër të ngrirë prej punës të ti. Pale dhe shpif. Djetan së të Arizit, ngreu ti në nalajnë drejsat se u qelbëm, kurse unë në darke kisha thënë të ndrojë. Këto janë gjërat të vogla, mojtan. Po ato që bën jashtë, prit kur ta demaskojnë dhe një tit. Po si kur të bisedoj njërë me Arizin? Pun që zbëhet, mojlin, sa aty e ka pikën e dopët aji. Mos i dalin fjalë për fisin. Që me gjeti, mojlin, ishi ma që mirë dhe në u prishjeta. Një aftardi, hajtë flësh. Këtë punë duhet të mendosh mirë. E që të mendoj? Math njeri të zjetë fryma. Basë vete në konvikt. Kusha i? Prite kur cilë dhe gruan e fëmijët. Do që ti reguloj të gjitha me shpifje dhe rushfejta i. Pse nuk bisedo njërë me sekretarin e partisë? Kam frikë mos e merë vesh Harizi. Së shte mundur që Harizi të mos hapë sytë? Ajo është i mirë sa s'ka ku t'vej, po nuk të gjë nuk do të t'gjoj. I duket si kur do t'urprojët para fshatit. Nuk bëhet gjë me lotë, mojtanë, mblidhe mëndjenë.
Po, si thua ti, shtëpëju në zeza. Edhe kështu nuk durohet më. Le po tani që mund t'jem dhe shtatë zemë. Vërtet thua? Edhe mund t'jem. Po pse s'thua ti? Hajde nesër në konsultore. Pse nuk flet? Zotrot e në mbaj mëri. Unë të mbaj mëri? Haris, si do t'vej kjo halë? Kështu do jetojmë në tani e tutja? Me ku e ke fjallin? Po te Seferi e kam. Të kam thënë që nuk e nëzirë dhe lga shtëpia. E kam gjak. Ti nuk do t'a kuptosh. Po me ato nuk jetohet. Mu po ti bën si ca nuse. Tu mërsi ti edhe për dy muaj. Po ato këtu e ke një vit dhe mos më shumë. Kushtë të tha? Lina ma tha. Lina të shikoj punë të saj. Dhe ti gjërat e shtëpisë nuk kep se i për mua petë malë. Linën e kam si motor, po nuk është fjalla aty. Ai njeri nuk mbahet në shtëpim, kupton Ariz apo jo? Shumë duruam dhe kaq. Ai është rrushfetçi. Shan njerëzit. Moj kë ka shari? Të gjithi shan. Sandrin, Linën, Thoman. Shpif sa munde. Mbleth fjalë. Këtë tjetër? E çdo më tjetër. Kur të fillojnë portokale, do të na e bësh shtëpin depo. Se vëre ti që vjell vrerë për mua? Dio, e mbushe kupën tani, more vesh? E mbushe ai. Po s'do t'a shosh ti. Kësa i nuse je i duen edhe në duartë. Si të në së goja, more djallë. Po u pëm se bep këtë si. Ma nesë në krimi i ki. Ma gojnë të temë! Ja të gjokë të ti. Ata më ka rritur mua. Ajo nën më ka larë, më ka ushqyër mëj. E nuk i nxjerr nga shtëpia, ata di të përmbyset. Haris, po dëgjom dhe mua se kam hall. Nënën e mbaj sa të doj. Po me ato nuk jetoj më në një shtëpi. Këtu urdhëroj unë edhe ti mjaft më shpife mua. U bëra dhe shpifse. Tani që mund të jem në shtatë zan. Në nxorë edhe këtë tani. Po ti s'ke turp më. Ti gënjen. Kërkon që të më heqësh nga hunda mua. Kërkon që të nxjerr njerëzit nga shtëpia, të bëjmë edhe gazi bot. E shkrejta unë nuk zjeta. U bëra dhe shpifse, gënjeshtare, ç'ke për të thënë tjetër? Se këtu do të bëhet si them unë, edhe pik. Edhe mos ja, mos ja, se nuk më mallin gjerë me ato lopë. E bosë m'ke marrë për shërbëtore. Me atë njeri nuk jetoj më në një shpi. Po i ki unë konvikt atërë. Si the, moj. Pra pa ti e li fesh! E sesa. E vra unë usen. Nërma mua, Paris, nuk të shonë njësë. Jo, mja, s'kam një. Pa ngrije, lartë ngrije. Jepi akoma, jepi, jepi. Erdhe të keqen. U lodhe. Pak. Si shkojnë? Mirë.
Ku janë këta? Nuse erdhi afër drekës. Mori plaçkat e saj edhe iku. Saj gjë, nuk fliste të atë. Beq me shëndetën dhe në tha, edhe më hodhi duar të qafë. Bezdisim edhe ne, po ne ngrijemi dhe ikim. Po të vini? Për jashtë. Gjejmë një barak, o po kthehemi në fshat. Nuk jam këta ndisur deri aty unë sa të përzoj njerëzit nga shtëpia, ose fer. Ta mendojmë të punë. Ta mendojmë. Kjo që na gjeti nuk është e mirë. Gjarë në një herë në fisin tonë. Jo këtu, gjokë. Ti bjeri nuse s'pas. Se ne marim plaçkat, edhe mi prapa djelitve. Që? Unë e shia që e mbande mëri, po ja deri këtu. Që këtë turp që na berim mërë? Ose ferë, e shdo njeri le të shikoj punë dhe ti. Ardhur të rio. Si ndodhi kështu, mojtan? Ju shkoni ta që mirë. Ju kishtë dili gjithë bota. Po, shfarfa, ka iku nga shpia. Vërtet?
Haj të shkojmë në mendë, vajza. Hajde dhe ti tana. Faleminderit, Vera. Shkoni. Shko dhe ti, Drita. Ja, ja, ndori me ty. Faleminderit. Ndofta tana unë zituar që iku. Duhet kishte luftuar më shumë. Jo, jo. Ajo bëri shumë mirë që iku. Çdo gjë ka kufi. Oh, edhe unë po tisha në vendin e saj, ashtu do kisha bërë. Ti po ti. Si të ikë nga shtëpia më kur e do burrin? E po ç'të bënte? Arrije në shtëpi me njerëz si Seferin. E po u largua më se ja plasi shpirtin. Varet nga shpirti që ke. Tana shpirtin e ka Flori. Edhe si punëtore se ka shoqen. Edhe shtëpinë dritën ndante. Faj ka dhe i shoqi, i cili mban atë far njeriu në shtëpi. Po. E po njeriu një herë martohet. Po të ndashin bota kështu s'mbetë njeri martuar. Dale ti, dale. Të shohim kur të marrësh atë marinarin tënd. Mos u shpejtoni vajza. Secila e di vetë si e ka halli. Nuk të prisja. Ashtu. Po ti çke kështu? Mos në ingjim nga dhëndë. Jo, jam shëndosh e mirë dhëndë. Ke ndojnë të lash? Mos ke bërë që fjallë me njeri? S'kam që jam një lodhë. Po t'kishe bërë një banjë atëherë. Shkoj ta nëzë dushin? Pse, mos mbaj gjera vatë? A ma të folur që bënë edhe ti? As për djali nuk më pyete. Se ku ke përpjekur kokën ti? Mirë, më pëlqeve. Ato mendime që thash mbaj. Ndoshta nesër do të duhen. Ju faleminderit. Unë jam i ri dhe këshillat tuaja do më nevojiten. Shumë mirë. Suksese. Faleminderit. Miru pafsh. Mirash. Ai që malë, si shkoj mësimi? Mirë, unë jam i kënaqër. Po ndonjë mendim që mund të na vlejë më vonë? Ato mendime që pata ja dhash vetë arsimtarit, besoj që do në kuptoj drejtë. Që ishte vërtet a më bëri shumë përshtypje për gatitja e ti. Shumë komunikues, i ngrohtë, i thjeshtë. Dilta i uniteti midis nxënësve dhe arsimtarit. Me një fjalë mjaft mirë, s'kam që të them. Vetëm se ato mendime që ja thash, ti ketë parasysh. Miru pafsh. Qemal, për mbledhjen e ardhshme të komitetit prindërve, kur mund të bisedojmë? Mund të dalim për një orë tjetër? Tani më duhet shkoj deri në ambulancë. Pse nuk ndihesh mirë? Jo, jo, jam shumë mirë. Po duhet të takoj doktoreshën Lina. Kam një problem me të. E po mirë atëherë, më ardhshi, po ju pres. Miru pafshim. Tana nuk ka fajgja, Qemal. Ajo mund jetë edhe shtatë zënë. Arizi thot se Tana desh vetë t'ik. Kjo nuk është e vërtet. Ajo ka 5 vjetë që punon këtu, djalin ndershëm. Kjo që thua ti ishtë që di? Ajo është vërtet njëri ndershëm. Pa ma kaca zakone të rënda fshatari. Pse? Si jemi në fshatarët? Nuk desha të themat e gja, Qemal. Po për hirë të zakonit, a i ka marrë brënda një njëri që nuk di si ta them. Si do qoftë, kjo punë do të skjaruar mirë. Sot në drekta na do të vinë ambulancë. Të vi dhe unë? Po mi le të bisedojmë vetëm. Pasaj takojemi. Mirë. Po ta dish. Gjithë nga tresën e ka sjella i kushëriri nga fshati. Që kur erdhi ai sikur në shkallën tonë ka rënë një hije e zezë. Po dhe ti se çfarë ke? Nuk të shoh mirë. Jo, jo. Një dhimbje koke dhe asgjë më tepër. Dua të të pyes për diçka. Pse ke ardhur në Ksamil? Që të bëj pyetje ndonjë doktoresh. Jo, me vërtet e kam. Ti ke dalë në pension. I arsimtari dalluar. O mund të qëndroj edhe në Sarandë. Pse ke ardhur këtu? Unë kam ardhur të jetoj në këtë qytet të ri. Të ndihmoj rininë sa të mundem. Gja Qemal, kur erdha këtu në fillim unë qava. Po tani do të qaj po të më heqin që këtej. A, kurse i lotit. Ne të kemi vajzë të mirë, po nuk të lëmë ne i këshjo. Këtu njeri u sikur
e fillon jetën nga e para. Ashtu është. Prandaj jeta këtu duhet të eci pa të meta. Po është e mundur, valla. Pse të mos jetë e mundur? Po ne ecim të gjithë tokë, drejt së mirës. Ti ke një zemër të madhe, Gjaqemal. Po dhe ti, ama, më ke fshehur diçka këtu. Abi, hajde gjani mami të flesh. Të rrit e shpejt edhe babi të të marrin në dorë pastaj. Hajde. Sa kohë do të vazhdojmë kështu? Këtë pyetje duhet t'ja bësh vetes. Duket se ti duhet të thuash si është puna. Unë s'kam asgjë për të thënë. Ti e ke harruar paktin tonë që nuk duhet të fshehim asgjë nga njëri tjetri? Po ti ke ndonjë të fshehët? Deri më sot asgjë. A ka ardhur njëri në shtëpi kur kam qenë me shërbim? Në ç'ko? Në ç'ko? Për shembull, javën e kaluar 10 ditë më parë. Erdi Todi. Kush? Teodor Lena ishte me shërbim. Po tjetër? As njeri. Çdo të thuash me këtë? Pse s'më ke thënë gjë për Todin? Ti as që më ke folur fare. Më prishi nga mend. Të kam shëhur diçka, Lena. Në një poshtër më ka bërë një letër me shpifi për ty. Nuk e di si ndodha. Vetër këto ditë ti ke jetuar me dyshime të tilla për mua. S'kam patur kur dyshim. As që mund të jetoja me një dyshim të tillë. Vesh se diçka pa emër zurit më brenda shpirtin. Një urejt e pa drejtim. Duhet i dishtë gjitha, Lina. Në fillim qesha me letrën. A dhe doje të tajipje sa të vje. Pastaj më shtypi diska. Nuk e disë shumë. Ti nuk e shëruar nga në një plagë në ndërgjeqe. Unë deri më sot nuk të kam fshehur asgjë. Sandër, erdhën të pysin për Seferin. Kushirin e partë, Haris Danës. Njeri Dina, Servil edhe Dembel. Kam frikë se mund t'jetë diçka më tepër. Është një këpushë e keqjaj. Në shdrejti me thua. Se që po nga bëndë sa letra anonime? Petrit Golenin të regoj një letër sot. Për të shoqin. Për Linën? Po. Për Shopak? Dale, dale. Po t'i qpate. Një letër anonime ka marrë dhe Vera për mua. I shkrujnë se kam fëmijë ilegal. Cila Vera? Vera Morina, ajo e brigatës gjashtë. Po mirë, pa e qinku. Po ne do ferjojmë. Ashtu? Dhe ne shokve nuk në thua, e? Po mirë, Vera që qëndrim bajki. Ajo tha se do të ferjojmë.
Bile i ka shkruar dhe tjatit. Këto dit pret përgjigje. Do me thënë letrat bërë efekt kundër. Tek ajo po, kurse mua më lanja dy net pa gjuhëm. Ja pra, të gjitha një burim tënë, një dorë. Duhet dhe maskuara e njeri. Shpif, je për shvete, bën letra. Më parë të verifikojmë disa gjera. Kjo është e drejtë. Dhe mbas kësaj do të mbajmë qëndrim. Mos e ver. Por Arizin e dha shoku Spira. E kanë thirrur te shoku Niko. Po pastaj. Po çfun kanë me Arizin? Ai nuk ka asnjë faj. Nusi ai u nga shtëpia. Ata le thërresin. Din vet këtë thërresin ata. A nuk ka kuptim kjo punë kështu shoku Spira? Ju e dini më mirë gjë në. Mo pse më thirrë? Të thoni një fjalë, si do që të vi punë. Arizin po ti e një. Ti i dor nga këto ose. Janë me zarar. Os nga të rodën janë. Mua më falë se da ikë. Kam punë, jam një zënë shumë. Shogu Spiro, po një fjalë mund të falë në drejë. A, nuk më ke për të punë mua. Pa... Pa, Moris. Ku ishe që parë? Ja, ishe ande nga parcela verore. Bisedova me një shogje të tanës. Nuk pranon të kthehet. Po mirë më vla, kushtë aty të shkoj atje? Hajde ali mande, hajde. Kënaqe që me shoqet. Pas ke filluar prap cigaren. Jo, në drejt ktheu në shtëpi. Se ndryshe atë derë nuk ke për ta parë më me sy. Për këtë ndalove. Po mos janë fëmijë që ti ke të kthehen përsëri. Ty të kam burr. Po me atë njerin në një streh nuk jetoj. Dhe duhet të mbushësh kësaj mili me llafetën. Të më thrasin edhe për syra. Po ti s'pas ke shpirt njeriu. Me shpirtin tim. E di un. Hariz. Do kresh? Mos na shkatroj jetën. Nuk ka rrugë tjetër mbledh mendjen. Bëj që të duash, pa i kura ju nuk ti, i pra telegram të babajt. Po këtë dash këti, të më predhësh, në për konvikt! Si e menon ti o Gjelmas? Po është të thuash, more birë. U për kohë që flasin, e s'kuptohet. Si kur i kemi veshët të shpura te e mbanë. Arizi thotë më ka i kërgruaj. Ajo thotë më ka përzen burri. S'ma dhe shfare nga përgjë. Tana e tha pse iku nga shtëpia. Me gjitha të edhe ajo nuk i tha gjitha. Të ne vjen pyetje më shok. A është e drejtë të nxirret gruaja nga shtëpia për një njeri si Seferi? Edhe unë e thashi nuk e nxori njeri nga shtëpia, iku vetë. Më shkon dhe në përzyra. Po pse? Miru pjote vetë, jetë kështë. Mujtana, a ka patu grindje me disi josh? Qfar? Po grindje dhe zënka. Po zënje dhe mund të ketë, mërë djerë. Njerës jemi. Po kam frikë mos ka ndodhë më keqë. Se lë vajzët ma të lëndisin. E ma në shpi vajzën unë. Jo kështu, Shëbulluk. Jemi edhe ne këtu. Tana ka shtëpin e saj. Nuk lëm njëri të lëndisë. Bajeni.
Unë nuk jam as i pari dhe as i fundit gjelë gruaja. Le të mbyllet këtë mohabet. Këtë gjë thua ti Aris nuk e lejoj. E detyroi tanën të ikte nga shtëpia dhe tanina e paraqes sikur la ajo. Dhe këtë i bën sepse i tërmesh opinionit. Jo, ti shokoletar mbagoje. Se unë nuk jam as frikacak, edhe as të redhi nuk po bilë këtu, morevesh. Po mirë, Aris, më falë. Ja që e thash. Por ama, edhe ti mos a merë për budalar. U, kështu si që bëpunë a lodhe një kotë. Lodhe mi vërtet, por jo kotë. Se kjo është martesa e parë që rrezikohet në këtë qytet. Ashtu. Kemi patur edhe ndonjë ngrindje tjetër ne. Po kemi ndrequr me durim, dhe ato na vënë mirë. Grindjet mordjale na prishin unitetin. Dhe familjen e kemi tonën, dhe kemi pas. Prandaj, ne nuk do të lodhemi kurrë për këto. Mirëm, nuk flasme. Duhet të flasësh, Haris. Nuk kam punë me ty. Pari më i bi. Jo, ti duhet të flasësh. Duhet të kesh nderim për Këshillin Popullor. Por ti nuk flet me gjuhën tënde. Si guxon e thua që shkon gruaja ime në përzyra? Ajo erdhi tek unë, në parti. Ku do shkon të gjithë? Në shtëpi të vinte aty, të ulte kokën. Edhe pardje kur thirrën në zyrë të këtë qendrim majtë. Unë mendova të mos vinte puna gjë këtu. Por ti nuk don të jesh i arsyeshëm. Tana, a kthehesh ti në shtëpi po ti ke Seferi? Harisi e di? Që kur erdhi ai se ç'puna bën ca letra anonime. E ku ta di unë? Njerës që nuk kanë kuraj të flasin direkt. Ndoj nga të res papet edhe rreth fëmijëve të Arizit. Ore për Seferi në di unë. Sa për këtë unë i drejtoj dhe gjyqit. Mos u shpejto në fjallë. Ne jemi babalardë dhe vëlezrit e tu. More djallë, e do gruan t'ja po jo. Ore këtu të kam unë t'ja. E do ja. Po kjo nuk është një përgjigje. Je dakord që jo të vinë shpi? Po, isha dakord gjirë djenë në mjes. Këtë mua pëtë mbjuta. Patur edhe grindje të tjera ne, por kemi ndrequr me durim, dhe ato tani na vënë mirë. Se grindjet mordjale na prishin unitetin, dhe familjen e kemi pas. Prandaj ne për këto nuk do të lodhemi kurrë. Ti duhet të flasësh. Duhet të kesh nderim për Këshillin Popullor. Por ti nuk flet me gjuhën tënde. Mos u mërzitet ke qenë ne. Mos u mërzit. Se tana do kthehet edhe do rregullojeni si më parë. Edhe ata shokët e tu, edhe ata të këshillës, ti dëgjosh ose më na ime se ta duam të mirë. Seferi ku është? Doli, o djallë. Do vënojmë sonë dhe tha se do veta dhe nga spirua. Në lozi në kartra. E ku ta di unë e varfëra. Hajde, është keqe në nëse ta kam vërgati. Karu dhe i lodhur. Po këto robat përse i pregati? E, po që ti kem gati për nesër që do ikë. Të mërzitën dhe ti mërë. Jo, së mërë, jo. Po mirë, qëndro me mua ti. Nuk ka gjithana me të vjetë. Po e ti jo të manë shëtë keqin, e ti që nuk ka pa ja kito vetë edhe në fshatë. Ta do shikoj dhe ata fëmijtë se më ka marrë edhe mali mua. Fëmijë janë edhe. Seferi, deshti tërgoj kartë, me remes të finte tu me fëmijtë. Po unë nuk e lash. Kartë? Që kur erdhja i se që puna bëjnë sa letra anonime. Ake, alë, ta dihë. Njërës kë nuk ka kurajtë të lasin drejtë. Doj nga të resë papet edhe rreth fëmijëve të Arizit. Ku do shkosh? Do kthehem shpejt. Ora, po ndërrohu njëherë se je edhe i lartë. Hajtë se ka pak punë. Ja erdha sa të them natën mirë. Thank you.
nga do të na shpishkësh? Të bizetoj. Po ne kemi shtëpi. Nuk është mua vetë për nërën, prejtë. Dale, ku shkon? Nuk në ndjekë më tej. U kecëm njeri u kështu, ku të ru? Dëgjo këtu ti, Sefertana. Që ka qënë një maskara. Këtë e dija prej kohësh. Por pandeja se do të kishe ndryshuar. Prandaj këm gullat të vije këtu në kësa mirë. Por nuk e faj ti. Ka faj kjo kokë budalaj që të mbajti ka qëko në shtëpi. Po ma, po këto në asodhe këtu. Po ti kem bushur një qytes të tërme poshtërsit e tua, more depsës. E tani nuk kam sy e faqe tani para njerëzve. Pa kënajsi të thella këto. Lyshi vllajt. Ta dija se çbluaje për mua, jo vetëm s'të kisha qëndruar një minutë në shtëpi, po edhe pragu nuk të kisha shkelur. Po të ishe nga dabura ti. Nuk i shkruaj një letër sa të shoqëje që të merrte fëmijët e të vinte të gulje shtu në Ksamil. E tani që mund ta bëu una gruaj, se me pyet. Po që nesër. Të më marrësh plaçkat, e të më shtukësh ka syt. Demek. Po na nxjerr nga shtëpia. Ha? Po edhe nënën. Nënën more, që të kam bajtur në prerë. Nëna të qëndroj sa të doj këtu. Po ti që nesër, të më shtukësh ka syt. Mirë. Do t'iki. Do t'iki, po jo pa ta dhenat që meriton. No! Shme nuk e rraur në vogëli, Sefertana. Po mos e bëjmë këtë gabim, se në tryshe do t'a pësosh! Dale, ku shkon? Që nesër të më shtukësh, se në tryshe do t'a demaskoj. Kam për ti numëruar të gjitha në mbledhje. Nuk dua të shkelish më pragun e shtëpisë. Ta në ndeshe pak. Urdhro brënda more bjeshtë se që nke lagu për. Jo, falenderit. Si duash. Ate ndoqë. Ti si duash. E aty më brenda më vi. Të pim në i kupë së bashku. Hajde, hajde. Se, mos ke marrë prap në i letra anonime? Lësho ma kraun, se ku në shikojnë. Po leta shojnë të gjithë. Të martë në vemi një rokasë. Se? Po nuk presim sa të dhej babajut këtu. Gjaqa i timi bëra telegram. I reguloj vetë këto punë da një vera. Toj e të hyen koncert pa mua, a? Jo, unë të prisja. Më këput koka. Kështu o pramoj, vajzë mirë. Tani e futen që kraun këtu? Sandri, mos. Gjelmas. Mirë mbrëma, Gjelmas. Mirë mbrëma. Mbrëma, Morebi. Unë me shoqen Vera u fejuam sonte. Si thua ti, Gjelmas? Ashtu? Po shumë mirë atëre. Po nuk jam as baba i vajzës, as gjilja civile nuk jam. Do me thënë ti, si e dakord? Si nuk jam dakord, Morebi. Më falë se më gjetën e gafil. Hajtë, të trashgoj, jetë lumëtu. Do të djekim, Gjelmas. Po të djekim shkeme të. Sa u morë ka, Gjelmas. Dali se more frimën. Po ti more shpirtin mua. Po deshi ta jap. Jo, jo, mba. Vetëm më ruaj e mira. Shpirtin pra. Kjo qytet e jona, si një perle bukur, gjeja